Voor Utah kennen dat spijt. Never proberen ze te gaan naar die zin. Never dan, daar was de pop. Dus dat moment. Nee, maar zie je, zo is het natuurlijk. Elk te zitten, maar meer te zoals. Dus met dan ja, wat paar als je ze zo. Mensen met liefde voor Pristina en dus hun zoon. Dus aan een soms ga, want je weet het, Pristina is de liefde voor Pristina, dat is mooi. Door de procedure. U është një prej ligjeve ma transishme, Kryeministri Radinaj e ka pasë si një prej prioriteteve të punës ti që prej ditës parë. Përndaj, kjo do të zgjidhë në një formë edhe statusin e juaj. Brenda pak muajve, prej ditës përfundimit të zgjedhjeve, në palën e Prishtinës, do të zgjidhim bashkë me Kryeministrin dhe me Qeverinë e Kosovës, statusin e juaj brenda komunës. Zgjidhja për ju do të jetë ato që ju e parashikoni, ato që bashkë me ju mund ta gjejmë zgjidhjen. Zgjidhja është shtrirja juaj në krye qytetin e Prishtinës, aty ku ju e keni para pa, ju e dini më mirë se sa që e dini njerëzit që punojnë në zyra, po ju e dini më mirë se cilën pjesë mund dhe duhet jetë e shtrirë njësia e zjarfikësve. Ju tash që në fillem se në tavolinën e punës në Komunën e Prishtinës dhe tjene gjithmonë në gjithë kohë. Ju tham edhe një gjithë tjetër, me qytetarin dhe tjenë gjithë të shtune, qytetari Prishtinës dhe të ketë kohën e ti për të arë në Komunë, gjithë të shtune. Të të automjetën të rejtë Kosovë. E që të në 38, është në e të një mështë.